Franca vendos bojkot të përballjeve me deputetët që lanë mandatet. Rama porosit ministra dhe deputetët injoroni PD-n dhe LSI-n si janë pjesë e parlamentit. Dosjet e ish-bashkëpunëtorëve të sigurimit duhet ishin hapur me kohë. Historian i njohur Bernd Fischer thotë se komunizmi shqiptar ka qenë më brutari dhe më i egri. Manipulohen pikët e testimit në portalin Infermierët për Shqipërinë, akuzon shoqata e infermierëve, po u bëhet presion për të mos bërë publike rastet. Telefonat vazhdojnë të përdoren në orën e mësimit, udhëzimi i ministrisë nuk zbatohet në të gjithë shkollat, nxënësit pranojnë se e përdorin telefonin. Në mesnat nis ndarja e çmimeve Oscar në 24 kategori. New York Times parashikon filmin Bardhëzi e Roma si më të mirin. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në radio televizionin Oranews. Do të vjojmë menjëherë me zhvillimet kryesore pas djegjes së mandateve dhe protestave të njëpasnjëshme për largimin e Edi Ramës. Opozita kërkon që të ngjallë tek qytetarët mosbindjen civile. Burimet pranë kampeve kryesore opozitare thanë për televizionin Ora se turi i takimeve me qytetarët ka për qëllim të vetëm shpalosjen e platformës për një qeveri të nesërmen, por edhe për nxitjen tek ata të revoltës kundër kryeministrit edhe qeverisë socialiste. Pas mbledhjes së kolegjit të kryetarëve, Partia Demokratike vendosi të protestojë çdo të enjte përpara parlamentit, ndërsa në datë 16 mars do të rras edhe një protestë masive kombëtare. Ky është momenti kryesor i opozitës në rrugën e saj për largimin e qeverisë Rama pas dorëzimit të mandateve. Por krahas kësaj mësohet se zyrtarët e opozitës, përfshirë edhe deputetët që kanë lënë mandatet nga të gjitha forcat politike, do të angazhohen në një tur takimesh me qytetarët në gjithë vendin, të ndarë në grupe pune, kryesisht mbi zonat që përfaqësojnë. Këto takime kanë për qëllim shpalosjen e platformës së opozitës për nesër në qeveri, e kjo për faktin se ata janë të bindur se Rama do të dorëhiqet edhe se do të ketë zgjedhje të parakohshme. Sezoni protestave vetëm sa ka nisur, nuk do të ketë ndalur, asgjë nuk do ta frenojë energjinë popullore për largimin e të keqes. Takimet me qytetarët qëllim të vetëm nuk kanë shpalosjen e alternativës, por edhe bindjen që ata të bashkohen në protest kundër qeverisë. Të njëjtat burime i thanë televizionit Ora se opozita po përpiqet që të provokojë edhe mosbindjen civile, në kushtet kur sipas saj të gjitha takset e qytetarëve shkojnë për oligarkët afër qeverisë nëpërmjet akteve të ndryshme korruptive. Një rrafsh tjetër ku opozita është e angazhuar dhe po punon fort është bindja e faktorit ndërkombëtar për aktin e paprecedent që ndërmori, djegjen e mandateve. Krahas betejës në shesh, Basha ka riaktivizuar ndjeshëm takimet dhe kontaktet me ndërkombëtarët në përpjekje për t'i bindur se situata në vend nuk është normale edhe se qeveria tranzitore është zgjidhja. Pas lënies së mandateve nga ana e deputetëve të opozitës, kryeministri Edi Rama u ka kërkuar ministrave dhe deputetëve të majorancës që të mos dalin në përballje televizive me të arratisurit, siç ka preferuar t'i quaj deputetët e opozitës. Ndërkohë, kryeministri ka deklaruar në një intervistë për median italiane se në vend nuk ka as kaos dhe as revolt popullore, por një protestë të opozitës që sipas tij e largoi populli me shumicë votash. Kryeministri Edi Rama i ka dhënë porosi deputetëve dhe ministrave që të mos dalin në debate televizive me ish deputetë të opozitës, të cilët kanë ndjekur mandatet. Oranews ka mësuar strategjinë e re të komunikimit të mazhorancës në raport me median dhe publikun. Mos dilni në debate televizive me ata që kanë ndjekur mandatet nga opozita. Nuk duhet të dilni në debat me të arrotisurit nga kuvendi. Mësohet t'i ke thënë kryeministri Rama deputetëve dhe ministrave të kabinetit. Ata nuk janë pala tjetër e parlamentit dhe meritojnë përbuzën e votuesve të tyre dhe refuzimin ton për të debatuar me ta jashtë parlamentit, ka thënë ndër të tjera kryeministri Rama. Një ditë më parë, Oranews zbardhi edhe strategjinë e opozitës, e cila vendosi që të protestojë çdo të ejte para parlamentit. Ndërkohë, brenda opozitës pati deputet që dolën kundër këtij vendimi, siç është Lefter Koka nga Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Muslim Murizi nga Partia Demokratike, që nuk i doshin mandatet e tyre të deputetit. Ndërsa në Shqipëri është hapur debati për emrat e zyrtarëve të shtetit që kanë qenë bashkëpunëtor të ish-sigurimit, historiani i njohur gjerman Bernd Fischer vlerëson se hapja e dosjeve duhet të ishte një vendim i ndërmarrë prej kohësh.
Ndërsa në Shqipëri është hapur diskutimi për emrat e zyrtarëve të lartë të shtetit që kanë qenë pjesë e sigurimit në periudhën komuniste, historiani Bernd Fischer thotë se hapja e dosjeve duhet ishte bërë me kohë. Unë si historian mendoj se dosjet duhet të hapen, duke patur parasysh edhe distancën e madhe kohore nga periudha e diktaturës. Mendoj se ka ardhur momenti që njerëzit të arrijnë ta shohin të shkuarën në objektivitet, ndërsa për personat e sigurimit të shtetit që mendohet se punojnë në nivelet e larta shtetërore, mendoj se kjo është e tepërt. Studiuesi i komunizmit shqiptar Bernd Fischer ka vizituar vendin tonë në kuadër të ditëve të kujtesës, që zhvillohen në nder të viktimave të komunizmit. Në një intervistë për oranews, historiani amerikan ka kujtuar kohën e diktaturës në Shqipëri përmes kujtimeve të tij personale, duke nënvizuar se komunizmi shqiptar ishte më i egri dhe më brutali. I mbaj mend shumë mirë ato ditë kur erdha për herë të parë në Shqipëri. Pas vizitave në thuajse të gjitha vendet me regjim diktatorial në vendet e Europës lindore, ajo që më bëri përshtypje në Shqipëri ishte se njerëzit nuk flisnin. Askush nuk fliste për situatën e rëndë në të cilën ndodhej vendi, ndryshe nga shtetet e tjera, ku njerëzit gjenin guximin të shpreheshin kundër diktaturës. Për këtë them se regjimi komunist në Shqipëri ishte tejet brutal. Bernd Fischer është një nga historianët që ka shkruar disa libra për periudha të ndryshme të vendit tonë, duke nisur nga mbreti Zog, lufta e dytë botërore dhe diktaturën e Enver Hoxhës. Një ditë pas njoftimit të prokurorisë për dërgimin e tij në gjyq, bashkë me 7 ish-vartës, ish-kryetari i Bashkisë së Vlorës, Shpëtim Gjika, ka deklaruar se hetimet ndaj tij po përdoren për lojë politike përpara fushatës elektorale. Ish-kryetari i Bashkisë së Vlorës, Shpëtim Gjika, ka reaguar një ditë pas lajmit të dhënë nga prokuroria për dërgimin e tij në gjyq për shpërdorim detyre lidhur me koncesionin e parkimeve. Hetimi vazhdon, nuk është mbyllur ende dhe unë personalisht jam i interesuar i parë që kjo çështje të zbardhet drejt. Nuk më shqetëson fare nxitimi i organit të akuzës për të nxjerrë konkluzione pa u mbyllur afati i hetimit. Nuk e kanë për herë të parë që e bëjnë me mua këtë veprim. Prokuroria e Vlorës ka njoftuar se Gjika bashkë me 7 punonjës të tjerë akuzohen se kanë shkelur ligjin gjatë dhënies me koncesion për parkimet me pagesë në 24 rrugë të qytetit. Por ish-kryebashkiaku Gjika mendon se prokuroria është duke bërë një lojë me akuzat ndaj tij. Të them se dikush nga prokuroria ka vënë bast që të më dënoj se s'bën, nuk e them dot, sepse për fat të mirë bastet janë hequr nga Shqipëria. Të them që dikush nga prokuroria kërkon të bëj karrierë apo të kaloj vettingun me mua, as këtë nuk e them dot, sepse jo shumë kohë më parë, 2 madhor nga këta dikushët ngecën paq në rrjetin e vettingut me këtë metodë. Të them që dikush kërkon ta përdor këtë çështje si kal betejë në fushën e pritshme elektorale, as këtë nuk e them dot, sepse është e sigurt që kjo do t'i kthehet në bumerang. E vetmja gjë që ngelet të them, e drejta e ka rrugën e gjatë, por vjen. Sipas kontratës nga 2015 për 15 vitet e ardhshme, qytetarët duhet të paguanin 50 lekë për çdo orë parkimi, ndërsa bashkia do të merrte 10 milion lekë për çdo vit nga kompania private, thonja me koncesion e parkimeve, për një firmë që kishte adresën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u miratua me unanimitet nga Këshilli Bashkiak, por i menjëhershëm ishte reagimi i qytetarëve, të cilët kundërshtuan hapur bllokimin e automjeteve, duke sjellë tërheqjen e kompanisë, e cila ka paditur Bashkinë e Vlorës në gjykatën e arbitrazhit. Një ngjarje e rëndë është shënuar mesnatën duke u gdhirë e diela në Durrës, ku një 45 vjeçar është gjetur i vrarë brenda mjetit të tij pasi është qelluar me armë zjarri. Policia ka shpallur në kërkim autorin, që dyshohet se është 37 vjeçari Ndue Zefi. Një vrasje me armë zjarri është shënuar në qytetin e Durrësit në mesnatën duke u gdhirë e diela. Dhe viktim ka mbetur 45 vjeçari Martin Dreca. Ngjarja sipas policisë ka ndodhur në orën 1 pas mesnatës së shtunës. 45 vjeçari Martin Dreca është gjendur i pajet brenda makinës së tij, pasi është qelluar me armë automatike. Policia e Durrësit ka arritur të zbardhë ngjarjen dhe të identifikojë autorin, i cili dyshohet se është 37 vjeçari Ndue Zefi, të cilin e ka shpallur në kërkim. Vrasja ka ndodhur në zonën e Ish-Kënetës, ndërsa shkaki i saj mendohet se ka qenë një sherr momental mes viktimës dhe autorit në një lokal mbrëmjen e së shtunës. Në vend ngjarje kanë mbërritur ekspertët e policisë, të cilët kanë gjetur dhe sekuestruar 5 gëzhoja. Nga dëshmitarët në vend ngjarje është mësuar se viktima dhe autori kanë qenë bashkë para vrasjes në një lokal në Durrës, ku mësohet se ka nisur një sherr mes tyre për motive banale dhe më pas janë larguar. Por 37 vjeçari nuk është mjaftuar vetëm me debatin që ka bërë me 45 vjeçarin, por i ka dalë përpara këtij të fundit dhe e ka qelluar me automatik
duke e lënë të vdekur brenda makinës. Po të ecim ndërkaq me tjetër zhvillim, një elektricist ka humbur jetën në Fierz pasi ranë kontakt me energjinë elektrike. 36 vjeçari prend Ceca kishte hipur në një shtyllë dhe por i paronte një defekt. Por duket se ky moment ka qenë fatal për triun, i cili ka gjetur vdekjen gjatë ndërhyrjes. Për zhvendosur trupin e pajet nga shtylla, familjarët kanë lajmëruar OSHE-n dhe policinë, të cilat sipas tyre janë vonuar, por sipas familjarëve trupi vijon të jetë ende në shtyllë. Një avion i kompanisë Blu Panorama bëri ulje emergjente pak minuta pasi ishte ngritur nga aeroporti i Rinasit me destinacion qytetin e Ankonës në Itali. Në bordin e mjetit ajror ishin 48 persona, mes të cilëve edhe grashta, zëna si dhe fëmijë. Një avion i linjës Blu Panorama ka pësuar defekt teknik mëngjesin e së dielës pak minuta pas nisjes nga Rinasi. Pasagerët që ndodheshin në bordin e avionit njoftuan se pas nisjes për në Ancona, në kohën kur avionin ndodhej mbi Durrës, ka patur depërtim të tymit në kabinë të shoqëruar me erë. Autoriteti i Aviacionit Civil informoi se në bordin e avionit të linjës Tiranë-Ancona kanë qenë 36 pasagjerë. Ata janë sistemuar në një avion tjetër dhe janë nisur. Depërtimi i tymit dhe era e keqe në kabinë kanë shkaktuar panik tek personat që ndodheshin në bordin e mjetit fluturues, të cilët janë alarmuar edhe nga kthimi i menjëhershëm për ulje emergjente. Sipas të dhënave të trafikut ajror, avioni bëri ulje të detyruar në orën 7:57 minuta të mëngjesit. Sipas grafikut të nisjeve të publikuara nga vetë aeroporti, avioni është nisur me 2 orë gjysmë vonesë duke u ngritur nga Rinasi më pas në orën 10. Pas uljes emergjente të avionit, pasagjerët u detyruan të presin për mbi 2 orë, ndërsa kanë njoftuar se ekuipazhi nuk i kishte lejuar të fotografonin apo të filmonin momentet kur avioni ka futur tym në kabinë. Pasagjerët kanë kërkuar sqarime pranë zyrave të kompanisë dhe sipas tyre shpjegimi që u është dhënë për uljen emergjente dhe vonesën e fluturimit ka qenë defekti teknik. Autoriteti civil njofton se ekspertët e operimit ajror bën mbikëqyrjen nga afër të punës së teknikëve të avionit për gjetjen e shkaqeve të këtij rasti. Nga raportimet paraprake, dyshohet se për shkak të larjes së motorit si pjesë e mirëmbajtjes së programuar një ditë më parë, solucioni nuk ishte thartërsisht çka ka sjellë edhe tymin, si dhe erën e rëndë në momentin e ndezjes dhe nisjes. Në bazë të rregullores europiane, të cilave u referohen edhe autoritetet shqiptare gjatë punës së tyre, raporti i ngjarjes ndërmarrë nga vetë kompania brenda 72 orëve do t'i dërgohet palës italiane si autoriteti certifikues i kompanisë. Portali Infermierët për Shqipërinë ka sjell problematika për aplikantët. Infermierëve aplikues u janë ndryshuar pikët për të mos qenë fitues. Akuzat bëhen publike nga kreu i shoqatës Elson Jaçaj, i cili tregon edhe presionin e infermierëve për të mos bërë publike këto çështje. Portali Infermierë për Shqipërinë ka sjell manipulime me pikët e testimit të infermierëve. Pas publikimit të pikëve të grumbulluara në testim, infermierët kanë treguar se procesi nuk është transparent. Publikimi i një liste, fshirja dhe ripublikimi i një liste tjetër me pikë më të ulta për të testuarit është ajo se çfarë ka sjellë edhe shqetësimin për infermierët. Ditën e parë doli një listë fituesish dhe pas disa orësh u ndryshua lista e fituesve duke nxjerrë të njëjtat persona apo me pikë të ulta apo persona të tjerë që nuk figuronin fare në listën e parë, që edhe vetë aplikantët na kanë deklaruar në denoncimet që sjellin që ata nuk i kemi parë në dhomat e testimit që kanë bërë. Kreu i shoqatës Elson Jaçaj tregon se infermierët janë të frikësuar për të bërë publike shqetësimet e tyre, pasi shumica kanë pasur presione të ndryshme. Pas jemi kontaktuar që ato thonin që po na bëhet një presion shumë i madh, sepse ato thonë do keni prap kohë për të aplikuar, janë probleme që ndodhin në përregjistrime, ato mund ndodhin edhe nëse ju do konkurronit live, domethënë. Dhe është një frikë shumë e madhe tek ata, të cilët e kanë thonë që nëse ne dalim me emër dhe me figurë që kush jemi që po denoncojmë, rrezikojmë që të ngjelemi pa punë. Portali i cili është krijuar për punësimin e infermierëve tani më po krijon një kaos mes tyre, duke lënë në listë edhe infermierë që kanë më shumë se 2 vite që presin të punësohen. Por Ministria e Shëndetësisë, e pyetur nga Oranews në lidhje me këtë shqetësim, ka mohuar faktin e të pasurit ankesa dhe problematika, duke shtuar se portali po funksionon shumë mirë. Po i njëjti reagim ka qenë edhe nga kryeministri Rama, i cili në takimin e tij në Gjirokastër e quajti një reformë të suksesshme.
Udhëzimi i Ministrisë së Arsimit për ndalimin në telefonave celular nga nxënësit e arsimit parauniversitar nuk zbatohet në disa shkolla. Vetë nxënësit e pranojnë se përdorin telefonin edhe gjatë orës së mësimit. Ky udhëzim që mban datën 16 nëntor të vitit të kaluar dhe firmën e ish-ministres Nikolla do të duhej të ndalonte përdorimin e telefonit nga nxënësit në mjediset e institucioneve arsimore parauniversitare, por në një vëzhgim të kryer nga oranews rezulton se ky vendim nuk zbatohet në të gjitha shkollat. Nxënësit jo vetëm që mund ta mbajnë telefonin në klasë, por edhe mund ta përdorin gjatë orës së mësimit. Nuk lejohen, po disa nga nxënësit e klasës tonë i marrin me vete dhe i përdorin në orë të mësimit. I dorëzoni zyshën? Po, varet me raste. Jo, nuk e dorëzon. Edhe pse mësuesja nuk i lejon që ta marrin, ato përsëri e marrin. Dhe nuk është se ja dorëzojnë zyshës. Telefonin në shkollë nuk lejohet nga drejtoria, por shumica e marrin telefonin. S'ka kontroll trep fare për telefonat. Një nxënës nga klasa jonë ka marrë dhe i ka bërë video mësuesit. Për të tjerë që zbatojnë këtë urdhër përdorimi i telefonit nga bashkëmoshatarët përbën shqetësim. Për mua është shumë shqetësuese sepse në orë të mësimit ato ose bëjnë video mësuesve ose hapin video live. Disa herë shqetësuese sepse mund të filmojnë edhe mund ta hedhin në rrjetet sociale. Në gjimnaze duket se kontrollet janë më të rrepta. Nxënësit shprehen se telefonat mblidhen në nisje të orës së mësimit dhe u dorëzohen në përfundim. Në rast konstatimit të disponimit të telefonit, drejtoria e institucionit ka të drejtë ta sekuestrojë atë, madje edhe të vendos masa disiplinore ndaj nxënësve. Këto masa i njoftohen me shkrim edhe prindërve. Qytetarët e Beratit shikojnë si mundësinë e vetme emigrimin jashtë vendit, pasi qyteti i tyre nuk i ofron një vend pune, ndërsa zyra e punës shprehet se të regjistruarit për punë janë të parsimuar dhe mundësia e vetme për punësim është fasoneria. Rritet papunësia në qytetin e Beratit gjatë vitit 2018 pranë zyrës së punës në këtë qytet janë regjistruar 843 kërkesa për punë, ndërsa vetëm në 2 muajt e parë të 2019-s numri punëkërkuesve ka arritur deri në 675, kryesisht gra deri në 40 vjeç dhe të arsimit të 9 vjeçar dhe të mesëm. Edhe pse kanë kërkuar një vend pune, qytetarët ankohen se nuk kanë marrë përgjigje, pasi sipas tyre punësohen militantët e partive. Pi vetë ke zyra atje, s'kam punë thot. Po bëj gati 4 muaj, 5 muaj. Pa punë. Po kërkoj e s'ka. Qa të bëj? Ku të vete? Do vrasim, do vjedhim. S'vjedhim, do si bëjmë do të të gjara. Do majmë rrugën e kurbetit. Puna është e kanë ka për të gjithë këta militantët. Sipas zyrës së punës, kërkesat vijnë nga kategoritë e arsimit 9 vjeçar dhe të mesëm, ndërsa studentët nuk rikthehen në qytet pas përfundimit të universiteteve, pavarësisht se ka kërkesa për infermier dhe ekonomist. 318 punëkërkues të papunë, të cilët janë me 9 vjeçare. Kemi 100 me arsim të mesëm të përgjithshëm, 125 me profesional dhe vetëm 46 veta janë në zyrën e punës, të cilët janë me arsim të lartë, të rinj të cilët mbarojnë shkollat e larta dhe nuk kthehen përsëri në qytetin tonë. Ndonse mungon aktualisht një shifër reale për numrin e papunësisë, problematike duket se do të vijojë të mbetet situata, ndërsa fasoneria vazhdon të mbetet punëdhënësi vetëm në sektorin privat. 10 vullnetar nga institucionet e varësisë së Bashkisë së Tiranës ju bashkuan nismës për mbjelljen e pemëve të reja, duke rritur kështu sipërfaqen e pyllit orbital në kryeqytet. Gjatë mbjelljes së fidanëve të rinj tek liçeni i Vaçarit, kryebashkiaku Veliaj tha se synimi është kthimi i zonës në një destinacion argëtimi. Rreth 10.000 fidan pishe ju shtuan këtë fundjavë parku të liçenit të Vaçarit. 10 vullnetarë dhe punonjës të institucioneve të varësisë së Bashkisë së Tiranës ju bashkuan aksionet për mbjelljen e fidanëve të rinj. Kryebashkiaku Erion Veliaj theksoi se tani është koha për të rikuperuar sipërfaqet e gjelbra, të cilat janë dëmtuar ndër vite nga dora e njeriut. Jemi në një zonë e cila në fund viteve 90 ishte i gjitha gjelbruar. Ishte i gjitha plot me pisha, i gjitha plot me dafina. Tani kemi 2 mundësi. O vajtojmë të mirat që kishim që i prishëm vetë, ose themi sot është dita të fillojmë të rikuperojmë dhe të kemi një ofensiv të smirës ndaj të keqes edhe të gjelbrimit ndaj atyre që abuzojnë dhe që presin pyet. Edhe besoj shumë që kemi arritur një nivel emancipimi ku sot duhet i kthejmë resto natyrës. Jo vetëm se kjo është gjëja e drejtë për të bërë për mjedisin, por mbi gjithë është gjëja e drejtë për të bërë për fëmijët. Rreth liçenit të Vaçarit këtë vit të mbillen 50.000 fidan të rinj, duke krijuar një oazë qetësie dhe një destinacion alternativ për familjet e kryeqytetit në fundjavë.
Synimi i Bashkisë së Tiranës është që deri në përfundim të sezonit të mbjelljeve, kryeqytetit të shtohen mbi 100.000 pemë. Pylli orbitar, linjor ndryshe dhe si unaza e pesë të Tiranës, do të çojnë në mbjelljen e një muri të gjelbër me 2 milion pemë, duke lidhur 14.671 hektar parqe, fusha bujqësore, pyje dhe forma të tjera të veçetacionit rreth qytetit.